Urimi im është që çdo njeri i punës të ketë vetëm bekime, shëndet dhe vetëm sukses. Urimi i kryeministrit Edi Rama vjen nga Elbasani, ku ai mori pjesë në inaugurimin e vendosjes së filtrave mbrojtës në industrinë e rëmtë të ferrokromit. Kryeministri vlerësoi politikën e ndjekur nga kompania për trajtimin me dinjitet dhe motivim të punojësve, paga e të cilëve është rreth 1000 euro në muaj. Sot paga mesatare e kompanisë Alpkrom në tërësi është 1000 euro dhe paga mesatare e kompanisë Alpkrom këtu në këtë impiant është rreth 900 euro. Kompania private që përpunon ferrokromin e Elbasan tashmë ka përmbushur detyrimin ligjor për vendosjen e filtrave kundër ndotjes në impiantet e saj. Për të ndalur emetimin e CO2-shit duke vendosur të gjithë filtrat e domosdoshëm. Elementi i sistemit filtrimit është 2 milion euro investim. Situata e ndotjes mjedisore në Elbasan nga industria e rënd ka qenë problematika më shqetësuese për banorët me vitet të tëra, duke dëmtuar rënd shëndetin e shumë prej tyre.